later to the bridge in order to meet the commanding officer of this ship. C'est une visite officielle. Është një vizitë zyrtare, qëllimi i cilës është forcoj lidhjet mes Francës dhe Shqipërisë. Après avoir fait des exercices au large de l'Italie. Është Shqipëria është anëtare e NATO-s dhe në këtë kuadër është normale që ne të bëjmë një shkëlqim në Shqipëri, pasi kemi bërë disa ushtrim ose manovra në afërsitë e Italisë. La marine albanaise est une marine qui se développe. Qui, avec laquelle nous voulons coopérer. Marina shqiptare është një marinë e cila po zhvillohet dhe me të cilën ne duam të bashkëpunojmë. Foxhole, there is the 100 millimeter gun made for either for anti-air warfare or anti-surface warfare, which range is several thousand yards, and we will use it for self-defense. You can remove the pins, and you can move the blades in order to put the helicopter inside the hangar.